Unë e kum pas revolverin në tranerka, krejt u shtangën, a din, revolver në atë kohë, ish, më thonë. Edhe fillova me shku në shkollë tani me armë, se u bona pak zotni unë, merrsha armë me vete edhe shkojsha në shkollë. Edhe ne për një moment, zakonisht ju dini në atë kohë, traner ka patika me pas, je koni farë bosi në shkollë, a din, Adidas ka E ose kon ti qaj patika, bosi. Po. Dhe arma. Edhe unë e kum pas revolverin në tranerka. Edhe, Sa vjeç ju kon fiks qatë kohë? Po, në 16, hala si kum pas 16, hala. 16, 62. Po. Si mu im hi i ri në shkollë, të të në klasë parë më kanë shti pak më herët. Edhe kur kom shku në tualet, ato, në fakt ato korridoret një herë, pastaj ato tualetet ranë, në atë farë korridorin ku nxënësat zakonisht pinë cigare aty, ata që pishin, edhe unë ka kom hy në tualet, e kom shtiru me atë farë lidhësën që është të traner, ka edhe mu më ka ra revolveri në atë platon e korridorit të tualetit. Në konë aty një 20-30 nxënës, tonë ty pi cigare, ty baj gara, si ishte ai pushimi. Edhe ata të krejt u shtangën, a din, revolver në atë kohë, ish, më thonë, Në shkollë. edhe unë i këshyra tonë, të do me mi prek, s'kishin gjak në tyrë kërkush, e këshyra e pash që se ajo nuk shkrepi, nuk kërsiti, po veç i ra edhe Veç i boni ra, zhurëm, po, po. edhe e mora, apet e ktheva prapë ku e kisha, edhe dola për jashtë, mu dash me ik, aty është dita e fundit që unë isha në shkollë, sepse e pash që më unë asnjë rrethanë s'po me marrë pjesë në shkollë, sepse u zbulova, edhe në rinia aty u bo e madhe shumë, i ka ra gazi kështu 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 revolja.